Me hyrjen në vitin 2025, Kosovën e presin zgjedhje dhe vendime që mund të ridefinojnë pozitën e saj. Superfuqia më e madhe në botë do të ketë po ashtu udhëheqje të re, nga cila pritet qasje ndryshe ndaj politikave ndërkombëtare. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Çdo vit i ri paralajmëron fillime të reja dhe mundësi të reja, dhe 2025 nuk ka se si të jetë ndryshe. Me zgjedhje e udhëheqjes të rinj në njërin anë dhe me luftra e konflikte të vazhdueshme në anën tjetër, shumë çka është në lojë. Vendet do të përballen me sfida që do t'i testojnë aftësitë e tyre për të bashkëpunuar dhe për të garantuar stabilitet global. Në këtë edicion të ekspozes, gazetarët e Radios Evropa e Lirë në vendet të ndryshme të botës do të na kalojnë nëpër disa nga ngjarjet kryesore që na presin në 12 muajt e ardhshëm. Fillojmë me Arton Konushevcin në Prishtinë. Që në ditët e para të 2025-s, Kosova do të hyjë në fushat zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të nëntëshkurtit. Nëse rezultati i tyre do të sjellë edhe një mandat të kryeministrit aktual Albin Kurti apo udhëheqje të re, mbetet të shihet. Por cila do që ta formojë qeverinë krahas politikave të brendshme, do të ketë para vetes edhe detyrën e vazhdimit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Kosova është në trysni gjithnjë më të madhe nga bashkësia ndërkombëtare për të bërë hapa në këtë drejtim, me konkretisht, për të formuar asociacionin e komunave me shumicë serbe, me një leadership të ri, si në Bashkimin Evropian ashtu edhe në Shtetet e Bashkuara, gjasat janë që të shohim lëvizje në këtë proces. Në vitin 2025, në Kosovë do të mbahen edhe zgjedhjet lokale, gjatë të cilave një vëmendje e posaçme pritet të kushtohet komunave me shumicë serbe në veri, të cilat aktualisht udhëhiqen nga kryetar shqiptar. Në maj do të bëhet një vit prej se Kosova ka dështuar të antarësohet në Këshillin e Evropës, ndaj me interesim, do të pritet edhe vendimi nëse do të arrijë të futet sërish në agjendë. Në aspektin e pranimit ndërkombëtar, Kosova ka vite që ka ngecur. Gjatë 2025-s me BE-n do të kryesoj Polonia dhe Danimarka dhe prej tyre do të varet nëse aplikimi i Kosovës për antarësim në këtë blok do të shërtohet ose jo. Me inflacionin që vazhdon, çmimet e rritura, papunësia mbi 10%, Kosovën padyshim se e presin punë edhe në rrafshin e brendshëm. E ngjashëm edhe Shqipërinë. Nga reformat në drejtësi deri te luftimi i papunësisë në mesin e të rinjve, vendin e pret një vit me sfida të rëndësishme që do të kërkojnë angazhim dhe strategji të qarta. Për më shumë rreth tyre, Jetmira Delia në Tiranë. Në fillim të 2025-s, prokuroria e posaçme dhe kreu i saj Altin Dumani marrin edhe kompetencat e procesit të vettingut, një proces që ka vlerësuar integritetin e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Në 6 vite, 800 prokurorë dhe gjyqtarë janë kontrolluar, 300 prej tyre kanë dalë jashtë sistemit. Pjesa më e madhe janë shkarkuar e disa të tjerë kanë zgjedhur të dorëhiqen. Kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani ka deklaruar se vendimet e vettingut kanë shërbyer si indicie për të nisur hetimin për pasurinë e tyre. Por ai ka thënë se shqetësim nuk përbëjnë ata që kanë dalë nga sistemi, por ata që janë ende në sistem duke paralajmëruar luftë kundër korrupsionit në drejtësi. Në fillim të 2025-s, Shqipëria nis regjistrimin e diasporës që voton për herë të parë në një proces zgjedhor. Zgjedhjet parlamentare mbahen më 11 maj. Kryeministri Edi Rama kërkon mandatin e 4 në krye të qeverisë. Përballë ka opozitën të ndarë dhe të përçarë. Shqipëria është ndërkaq në një proces të rëndësishëm atë të negociatave me Bashkimin Evropian. Deri tani janë hapur 6 kapitujt e parë dhe qeveria pretendon se deri në fund të 2025-s do të hapen të gjithë kapitujt e negociatave. Për qeverinë, 2025 do të jetë viti i Shqipërisë turistike, duke shënuar arritje akoma më të mëdha në këtë sektor që deri tani ka qenë mjaft i suksesshëm. Të tjera çështje që kërkojnë një zgjidhje të menjëhershme janë papunësia tek të rinjt dhe dhuna e kriminalitetit tek të miturit që vitet e fundit ka qenë në rritje. Po gjatë 2025-s pritet të merret vendimi për propozimin e qeverisë Rama për mbylljen apo jo të rrjeteve sociale TikTok dhe Snapchat, që sipas të gjitha studimeve kanë ndikuar në rritjen e dhunës tek të miturit, duke shënuar edhe vrasje.
Kalojmë tani në Maqedoninë e Veriut, ku udhëheqja politike veç tjerash ka në dorë kushtet që i ka nxjerrë Bashkimi Evropian për nisjen e negociatave të pranimit. Për këto dhe të tjera nga Shkupi kemi Enis Shaqiren. Urat zakonisht bashkojnë njerëzit, por Maqedonia e Veriut në vitin që po shkelim pritet të përballet me sfidat dhe probleme të ndryshme, si në rrafshin e politikës së jashtme, ashtu dhe në atë të brendshme. Ndryshimi i kushtetutës dhe përfshirja e minoritetit bullgar në të mbeten ende parakusht për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Qeveria e kryeministrit maqedonas Hristijan Mickoski, si dhe partia e tij VMRO-DPMN, nguron të bëjë këtë, pasi kërkon garanci nga Brukseli për shkak të frikës për kërkesat e reja nga Bullgaria. Në anë tjetër, përfshirja e gjykatës kushtetuese në interpretimin e disa çështjeve ligjore që kanë të bëjnë me shqiptarët, sikur është fjala për abrogimin e balancuesit, mekanizmi që mendohet se mbante llogari për përfaqësimin e jo maqedonasve në administratën shtetërore. Pastaj, ligji për përdorimin e gjuhëve, i cili pritet të riaktualizohet në mars të vitit të ardhshëm. Suksesi ose jo i luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, të gjitha këto pritet të bëhen edhe më interesante gjatë fushatës të zgjedhjeve lokale që do të mbahen në vjeshtën e vitit 2025. Ky vit i ri pritet të sjellë ndryshime të mëdha edhe në çështjet globale. Dhe ato mund të nisin që në ditët e para me inaugurimin e Donald Trumpit si presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës më 20 janar. Todd Prince është në Washington. Trump and his team have laid out big changes in foreign policy, including peace talks to end the war in Ukraine, maximum pressure on Iran to halt its nuclear enrichment program, and punishing tariffs on Chinese imports. But is the former real estate developer simply taking a tough bargaining position in the hopes of striking a better deal for the United States? Trump has said he will give Ukraine whatever it needs if Russia isn't willing to negotiate. Whether that will push Putin to stop hostilities at the current line of contact remains to be seen. Meanwhile, Trump's team is calling for tougher sanctions enforcement on Iran, especially on its oil exports, to squeeze the country's economy. Oil remains a lifeblood of Iran's budget and is critical to financing its military. Finally, Trump has repeatedly said he will impose high tariffs on Chinese imports to undermine Beijing's growing political, military, and economic power. China has said it will hit back with its own tariffs on restrictions on critical exports to the United States, setting up a potential showdown between the two biggest economic and military powers in the world. Mbështetja e SBA-s për Ukrainën ka qenë jetike për mbrojtjen e saj kundër pushtimit rus, por Trump i ka kritikuar paketat prej miliarda dollarësh që Washingtoni ka dërguar në vendin në luftë. Atëherë, cilat janë pritjet në Ukrainë për administratën e re të SBA-s? Në Kiev është Natalie Sedlecka. Ukrainians are hoping the new American president will help bring an end to the war. But there are growing concerns here that this might be forced on Ukraine on terms that are not in its favor, including big territorial and political concessions to Russia. There is also fear that such a deal could allow Russia to escape accountability, that war crimes and crimes against humanity could go unpunished, undermining the sacrifice Ukrainians have made. Another worry is that a peace deal might lead to the lifting of Western sanctions on Russia, allowing the Kremlin to rebuild its economy and military strength for future aggression. On the home front, there is a broad agreement in Ukraine that elections should happen only after the war ends, so if that happens, Ukraine will face a major political reset. Research also shows that about half of the Ukrainians who've left the country are likely to return home once the war ends, but only if they feel that there is a secure and stable perspective waiting for them. Rusia u është përgjigjur me kujdes së zërave për armëpushim të shpejtë ose marrëveshje të paqes me Ukrainën, ndërsa i ka shtuar sulmet e saj në përpjekje me sa duket për ta vendosur veten në një pozicion sa më të fuqishëm që të jetë mundur përpara se të fillojnë bisedimet. Radio Evropa e Lirë është dëbuar nga Rusia që nga viti 2022, kështu që Ksenia Sokoljanskaja na bashkohet nga redaksia qendrore këtu në Prag. Russian President Vladimir Putin has indeed been ramping up his assault on Ukraine with increasing airstrikes on Ukrainian cities and intensified ground offensive in eastern Ukraine. Russia's budget for 2025 has record spending on defense and security, so one can suggest that Russia's leadership doesn't intend to end the war, or at least had no such plans until Trump won the US presidential election. Analysts are now debating whether Putin might actually be looking
looking for a way out of the war, hoping Trump could help broker an exit on Russia's terms. Meanwhile, inside the country, Russia has continued to pass repressive laws against its citizens and foreigners. In August, Human Rights Watch published a report which says that civil rights have been systematically destroyed in Russia. Unfortunately, we have absolutely no reason to believe that this trend will change in the coming year. Konflikte të tjera të mëdha vazhdojnë midis Izraelit dhe dy aleatëve iranian, Hamasit dhe Hezbollahut, të dy të cilësuar si grupe terroriste nga Shtetet e Bashkuara. Ato kanë quar edhe në sulme direkte midis Izraelit dhe Iranit. Në Siri, në anën tjetër, një ofensiv befasuese grupeve rebele ka quar në rënjen e regjimit të presidentit Bashar al-Assad. Shtrohet pyetja sa është gjithë kjo situatë e rrezikshme për rajonin. Holsit nga Kjan Sharifi. Let's start with Iran. Its air defenses and missile production facilities have been severely depleted by Israeli attacks. This could result in Tehran rethinking its deterrence strategy in the coming months. That, some fear, may include developing a nuclear bomb. What lends credence to this is the fact that Iranian proxies have also been weakened by Israel. Chief among them is Hezbollah, which was degraded by Israel following a weeks-long campaign to stop it launching rockets at northern Israel. A ceasefire brokered by the US is fragile, but it will likely hold because Hezbollah needs time to recover and Israel would rather focus on Gaza and on Iran itself. But this is the Middle East, and when one conflict ends, another begins. As soon as the ceasefire went into effect, Syrian rebels, some of whom are backed by Turkey, launched a lightning offensive that ended Bashar al-Assad's rule over Syria. This will change the balance of power in the Middle East, as Syria under Assad was the linchpin connecting Iran's network of regional proxies. What comes next for Syria itself is hard to tell. Will the many rebel factions vie for power, or will they agree to form an inclusive government? Even if they do agree, it's unclear how they will align themselves internationally. Tensionet janë duke zirë gjithashtu midis Kinës dhe Tajvanit. Kina pretendon se gjithë Tajvani është territori i saj dhe nuk e ka përjashtuar mundësinë e përdorimit të forcës kundër këtij ishulli. Tajvani është një aleat i rëndësishëm perëndimor dhe furnizues global i mikrochipëve. Partia në pushtet DPP duket e vendosur për të rezistuar presionit në rritje nga Kina. Reed Standish ndodhet në Taipei. Looking into 2025, the question for Taiwan is the same one that's been here for decades. What is Beijing planning? China is modernizing its military and ramping up defense spending, which is leaving Taiwan massively outgunned. That's heightened fears over a potential Chinese invasion, with some US officials saying that Beijing could make a move as soon as 2027. Whether or not that's the case, it's brought a sense of urgency here. Adding to that feeling is the return of US President Donald Trump. Trump is likely to continue America's strong support for Taiwan, but he's also criticized it. He said that Taipei needs to ramp up defense spending and suggested Taiwan should pay the US for its defense. Taiwanese officials say they've already boosted spending and are set to raise the budget to a record high. But while Taiwan is adapting to Trump, officials here are also closely watching the battlefield in Ukraine. Taiwanese officials have said that a Ukrainian victory against Russia is the best deterrent against any Chinese aggression. As we enter 2025, Taiwan is preparing for every possibility. Të nderuar shikues, këto ishin disa nga ngjarjet kryesore të 2025-s, por sigurisht jo të gjitha. Në këtë vit, padyshim se pritet të ketë një agjendë të ngjeshur globale. Me ekspozen do të rikthehemi më 17 janar. Ekipi ynë ju falendron për vëmendjen dhe ju uron festat e fundvitit. Shëndet e mbarësi e mirëmbëjtje.